Kryeministri Kurti vazhdon qëndrimin në Zvicër, atje dha intervistë për një gazetë, jep detaje për komunikimin e tij me Vučićin. Des në moshën 73 vjeçare, antare Akademisë së Shkencave Edi Shukriu, presidenti e quan humbje për dijen shqiptare. Përkujtohen veprimtarët Jusuf e Bardosh Gërvala dhe Kadri Zeka, Osmani e Konjusa i u bëjnë dërime në vendlidje. Më dy shkurt paneli gjykatës a apelit në kuadrë të specialës shpall vendimin për Gucatin e Haradinaj. Përshëndetje për gjithë juve shikues të nderuar, po ndiqni edicionin orës 15 drejt për drejt në televizionin të 7. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ndodhet në Zvicër dhe po merr pjesë në forumin ekonomik botror në Davos. Para kësaj ngjarje, shefi ekzekutivit qeveritar ka dhënë një intervistë për një media zvicerane. Në këtë intervistë, kryeministri ka folur për disa çështje me fokus zhvillimet në dialogun me Serbinë. I pyetur nga gazetari sepse qeveria e Kosovës nuk po i zbaton marveshjet si ato për autonominë një asociacioni sërb të komunave, Kurti thot se nga 33 dakordimet në nënshkruara me Beogradin, po thuaj se asgjë nuk është zbatuar. Disa nga këto marveshje do të ishten edhe në interesin ton, por Beogradi gjithmonë insiston në autonominë të komunave me shumit sërbe. Pse mendoni që është ashtu? Serbia dëshiron që Kosova, sikur se Bosnia, të ketë shtet në shtet me Republikën Srpska, pra të bëhej jo funksionale. I thash Vučićit se nëse vërtet dëshiron të bëj diçka për minoritetin Sërb, duhet ta njoh Kosovën. Ai nuk mund të thotë se Kosova është shtet i ram dhe në të njëjtën kohë të kërkoj autonomi komunale brenda këti shteti. Është si të porosisni qaj pa filxhan. Ne nuk jemi budalajn, thot mes tjera Shkurti. Nga Prishtina, Kurti mori një varg kritikash. Nën kryetarja Partisë Demokratike të Kosovës, Vlora Qitaku, në një konferencë për media, numroi si që quajti ajo tri dështimet më të mëdha të kryeministrit Kurti. Ndjekim deklaratën e saj. Çka ka edhe çka s'ka, ditën e të fundit dhe jo vetëm nga qeveria Kurti. Ka mbrojtje të pa kusht dhe të pa rezervë për Martin Brenishan. Nuk ka sjellje të ti para drejtësisë. Ka mohim të fjalës të ushtarët të ushtrisë qirimtare të Kosovës dhe eloje për Oliver Ivanovićin. Si i është dhënë shtetësia Martin Berishaj Brandanatës? Si e ka marrë certifikatën e sigurisë nga AKI? Pjesa më rëndësishme është që në organizaci Këshilli i Evropës, ku ne tashmë e kemi shumicën e vendeve që nga ka njohur, nuk ka procedim të aplikacionit tonë. Aplikacioni jonë është ngrirë. Që në kupton që ne nuk po arrim të mi mbajmë as raportet me vendet që nga ka njohur. Në përjetorin e masakrës së Reçakut, qeveria ja mohoi fjallën kryetarit të Reçakut, ish luftëtarit të UÇK-s, Adem Ramadani. Dërka që të nesërmën, Kryeministri Kurti thuri e loxhe për Oliver Ivanovićin. Kryeministër, nuk fshihet dhe nuk retushohet historia si komunikatat e lëvizjes vetëvendosje dhe qëndrimet e juaja në Facebook. Kurse disa deputetë të kuvendit të Kosovës sot kanë pasur angazhimin e parë pas pushimit disa javësh për festat e fundvitit. Në Komisionin për mbikëqyrje të financave publike u shqyrtuan rekomandimet e dala nga shqyrtimi raporteve të auditimit për Ministrin e Arsimit. Është takimi i parë pas rreth 3 javë pushim. E shqesimi më i madh i deputetëve të opozitës është dështimi i mbledhjeve të vitit 2022 në Komisionin për mbikëqyrje të financave publike.
Ata po fajsojnë ministrat për mos raportem kur ftohen në këso takimesh. Në komision gjatë vitit 2022 kemi patur gjithsej 29 raportime, ministra dhe udhëhecës të institucioneve, agjensioneve të pavarura. Mirë po ka pasur raste dhe kur gjeve kanë dështuar për shkak të mos prezencës së ministrit të ftuar. Sipas deputetit të Partisë Demokratike të Kosovës, mungesa ministrave që edhe arsyeja e shtyrjes së mbledhjeve të komisionit. Me këtë konstatim nuk u pajtua deputeti i lëvizjes vetëvendosje, antari i këtij komisioni. Kisha pas dëshirë edhe në raport edhe me cek aty që edhe mungesa e deputetëve ka tërë që të dështej dhe në komision. Kemi pas raste, mungesë të deputetëve ka dështuar edhe komisioni e ju vetëm në mungesë të ministri. Kurse deputeti Eman Ramani nuk e ka plotësisht mendimin e njëjtë me kolegun e partisë. Ministri edhe më shpërismore e deputetit në komision është komplet të ndryshme. A e është obligativ, është i ministri e obligim edhe me regulojë të vendit, ma me prezentu të sajnë që me e istojnë. Me përfundimin e debatit u votua raporti vjetor i punës për vitin 2022, si dhe plani i punës së komisionit për mbikëqyrje të financave publike për vitin 2023. Ndërka e që krye parlamentari Kosovës, sot nuk qëndroj në kuvend. Ai bashk me presidentën Vjosa Osmani në përvjetorin e 21 të rënjës e herojnve Jusuf e Bardosh Gërvala dhe Kadri Zeka shkua në fshatin Dubovik të Deçanit për homazhe tek varezat. Dy krerët e shtetit ndëruan veprimtarinë e herojnve të rënë më 17 janar të vitit 1982. Përmes një postimi në Facebook, Osmani çmoi veprën e Jusuf Gërvallës. Jusufi ishte jo vetëm një zë i veçantë në letërsi, gazetari e muzikë, por mbi të gjitha zëri së vërtetës dhe lirison, shkroi Osmani. Në Dubovik u pritën nga bija e Gërvallës, zëvendës kryeministra Donika Gërvalla. Akademika Kosovare Edi Shukriu ka vdekur në moshën 73 vjeçare. Lajmi për vdekjen e saj e ka dhënë Akademia e Shkencave dhe e Arteve e Kosovës. Me dhëmbje dhe piklim të thellë, njoftojmë opinionin se më 17 janar 2023 ndroi jetë akademike Edi Shukriu, një emër i njohur dhe i çmuar në fushën e arkeologjisë, të historisë, të letërsisë, të angazhimeve politike, institucionale dhe kulturore në Kosovë, dhe në mbar hapësirën shqiptare thuhet në njoftim. Reagim për vdekjen e saj ka pasur edhe nga presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani. Në telegramin e ngushëllimit, Osmani thot se vdekja e Shukriut është humbje e thellë për dijet e për shkencën shqiptare. Duke qenë ndër arkeologët e para shqiptare, ajo i vuri themelet e dijeve arkeologjike në Kosovë, së cilave u akushtoi pothuajse tër jetën, duke themeluar e drejtuar institucione e projekte të ndryshme kërkimore e shkencore, thuhet në telegram. Shukriu gjatë viteve 90 u angazhua në Livizjen për Liri, krijimin e shtetit të Kosovës dhe zhvillimin e proceseve demokratike. Varimi do të bëhet më 18 janar 2023 në ora 15 në varezat katolike të qytetit të Prizrenit. Mbledhja komemorative do të mbahet në mjediset e Ashakut në orën 11 dhe homazhet do të bëhen nga ora 12. Paneli gjykatës së apelit e ka caktuar shpalljen e argjykimit të apelit në çështjen e Hysni Gucatit dhe Nasim Haradinaj për datën 2 shkor 2023. Kjo është bërë ditur përmes njoftimit të publikuar në faqen zyrtare të dhomave të specializuara të Kosovës. Më 18 maj 2022 është shpallur argjykimi ndaj Hysni Gucatit e Nasim Haradinajt, ku trupi gjykues i shpall fajtor për pengim të personave zyrtar në kryerjen e detyrave zyrtare, friksim gjatë procedurës penale dhe shkelje të fshehtësisë së procedurës. Ata u dënuan me nga 4 vjet e gjysmë burgim, ku do të llogaritet koha e kaluar në paraburgim dhe me gjobë prej 100 eurosh për secilin. Ndërkaq u liruan nga përgjegjësia penale për hakmarrje.
Një person është ndaluar nga tre të panjohur mbrëmjen e së hënës në rrugën Hazir Haxholli në Prishtinë. Në nënkërcënimin e armës i kanë vjedhur veturën, para të gatshme dhe një telefon celular. Mirë po me veturën e vjedhur, të dyshuarit janë aksidentuar dhe më pas e kanë braktisur. Ankuesi kosovar ka njoftuar policinë se është ndaluar në rrugë nga tre persona të dyshuar të panjohur dhe në kërcënimin e armës i kanë marrë makinën, para të gatshme dhe një telefon celular. Pas kryerjes së veprës, të dyshuarit me veturën e viktimës kanë ikur nga vendi i ngjarjes duke u aksidentuar në rrethojen e një kompanie private ku e kanë braktisur veturën. Rasti nën hetime nga njësit relevante thuhet në njoftim. Një aksident tjetër ka ndodhur sot në magistralën Prishtinë-Podujevë në fshatin Shakovicë, si pasoj janë lënduar dy persona. Lajmin e ka konfirmuar zëdhënësja e policisë për rajonin e Prishtinës, Flora Ahmeti, e cila ka informuar se në aksident janë përfshirë dy automjete. Sot rreth orës 9 në rrugën Prishtinë-Podujevë në fshatin Shakovicë ka ndodhur një aksident trafiku. Në aksident janë përfshirë dy automjete. Bazuar në të dhënat fillestare, si pasoj aksidentit janë lënduar dy persona, ka informuar Ahmeti. Ndërkohë, njësiti i trafikut rajonal po merret me rastin. Gjykata e drejtësisë së Bashkimit Evropian ka vendosur në favor të Spanjës duke përjashtuar Kosovën nga pjesëmarrja në organizatën e rregullatorëve për Evropian për komunitetet elektronike. Në aktgjykimin e publikuar, gjykata e lartë e BE-së konsideron se Komisioni Evropian, i cili në vitin 2019 e lejoi Kosovën të marrë pjesë në grupet punuese të këtij organi, nuk ishte kompetent për të miratuar një vendim të tillë, duke theksuar se funksioni i tij i vetëm në oreke është që ta kontrolloj funksionimin e duhur të rregullorës. Megjithatë, gjyqtarët e gjykatës evropiane të drejtësisë argumentojnë se qëndrimi i tyre nuk ka të bëjë me faktin se Kosova nuk është njohur si shtet sovran brenda Bashkimit Evropian. Në vazhdim, u asjellim një kronik që flet për Ajet Ferizin, i cili për më shumë se 4 dekada ushtroi profesionin e elektricistit në minjerën e Trepqës. Ai thot se mungesa e mirëfillt e filtrimit të ajrit dhe makineritë e vjetruara e bëjnë më të rrezikshme punën në këtë minjerë. Është hera fundit që po lëshohet qindra metra në thellësi të tokës. Në horizontin e 10 në minjerën e Trepqës, Ajet Ferizi e ushtroi punën e elektricistit për rreth 46 vite. E pavarësisht pushtimit të regjimit serb në vitet e 90-ta, ai u kthye dhe kontriboi në këtë minjerë deri më sot. Mirë po cilat ishin momentet më sfiduese që ai i kaloi gjatë punës. Shumë shok në kanë vdekë këto që i kumë po me sytë e mi shumë edhe para lufte. Mas lufte në kanë dohë me dë, njonin që i kumë po me sytë e mi në horizontin e 10. E kushtet që vazhdojnë të ofrohen punëtorve si pas Ferizit nuk janë të mjaftueshme. A i thot se makinerit e vjetruara e bëjnë më të rrezikshme punën në këtë minjerë. Kushtet janë trona, në gjithë minjerë janë kushtet e rona, por këtu janë edhe pak ma trona se s'kem mjetë, s'kem punë me qka me krye që shduhet, i kem këtu. Mas pari, makinat janë tër vjetruame. Ato që këna punënu për para, janë konë me ajrë tash punuhen në disa vene, në 10-in edhe 11-in, pak punuhet me makina pak ma të mirat cilat janë me ndezjet mërënshme. Por edhe atur nuk mund me bo me ka 10 vjetë, 15 vjetë jetë në kitë minjerë. E qëfar po lë pas Ferizi pas 26 vite punë në thëllësi të tokës? Olloj, nuk besoj, veç ma keqë se ma mirë sen s'pëllo. Veç ma keqë jam t'i lonë se që u konë. Sëtë jenë orë për tërë tri, shumë, mirë që jenë orë, por nuk kanë kushtë, asë kanë mundësi me këqyrë punë të tyne që me ju përmirësuhet diçka ma mire me punu. Më 4 janar të këti viti, Ferizi ka qenë pjesëmarrës si greves disa orëshe të miniatorve për shkak të kushteve dhe pagës.
Shiko e së ndëruar, këto ishën të gjitha materialet e përgaditura për këtë edicion të orës 15, ju rikujtoj që ju mund të informoni vazhdimisht edhe në portalin Gazeta Express.com. Unë ju falenderoj për vëmendje, miru pafshim.